Shumë njërës shkojnë në vende të mëdha, në vende që janë të mbushur me njërës edhe atje janë turma të mëdha njërzish, edhe me qëra fjalla, edhe mua më përqen të bëjkëtë. Unë kam predikuar në disa nga stadiumet më të mëdhejnë të botës, përëndia ka bekuar në mënyra të makniqme këto qytetet të mëdha, por mua më përqen të shkoj edhe në vende të vogla, vende ku nuk të bje rruga, në vende të tilë si ky, në vende që që ndodhen në mes të askundit, sepse përëndia, shpesh i zgjeth ato vende edhe me qëra fjala, a i zgjeth njërës që ndonjëherë nuk janë askush dhe për të cilët askush nuk di asgjë. A i nuk është një njëri i famshëm, por përëndia e merë një njëri të tjil edhe e përdor atë njëri për lavdin e ti. Një nga vendet e mia të preferuara për të vizituar, është një vend në Irlandën e Veriut që quatë Kelsë. Tani është të thjesh një fshat i vogël, por më shumë se 100 vite më parë, atje ndodhi një rizgjimi madhë që u përhap në të gjithë Irlandën e Veriut edhe a i filoj në Kels në një shkollë shumë të vogël, ku kishte dy mësues Biblia që u takuan së bashku nga që askush nuk ishte interesuar në studimin e Biblia, edhe kështu në këtë fshat të vogël, në këtë komunitet të vogël, këtu ku nuk të binte rruga as njëherë, ata u takuan edhe filluan të lutëshin. Edhe historianët e gjurmuan këtë rizgjim të madh që u përhap në Irlandën e Veriut, gjë që i çoi në këtë shkollë, në këtë fshat të vogël, të cilin askush nuk e kishte dëgjuar, në këtë vend të vogël që nuk e njihte askush, edhe pikërisht aty kishte filluar rizgjimi. Bibla thotë, kush ka mundur të përçmoj ditën e gjërave të vogla, edhe në të njëjtin kapitull thuhet, jo për fuqinë edhe as për forcën, por për frymën time, thot Zoti i ushtrive. O, përëndia po dëshiron të bëj gjëra të jërzakonshme, edhe shumë e shumë herë, ne kërkojmë diçka të madhe që bje në sy. Por përëndia shpesh, po kërkon për gjëra të qeta, për gjëra të përullura, për gjëra të vogla, gjëra të tila. Ju ndoshta po mendoni, unë jam veç një njëri i thjeshtë, jam një bur i thjeshtë, jam një grua e thjeshtë, qëfar mund të bëj unë? oh, po ju them, përëndia do t'ju përdorë kush ka mundur të përçmoj ditën e gjërave të vogla, nëse ju do të gjeni një vend, thjesht mund të jetë një vend që nuk e njeh askush, por ju gjeni një vend edhe aty takohuni me Perëndin, edhe lejoheni atë që të takohet me ju, por po ju them edhe diçka, një plus për Perëndin është fitimtar. Kjo është ajo që duhet, vetëm një zemër fare e vogël që ngrihet e kthehet kundrejt Perëndisë së madhe të fuqishëm, edhe ju mund të shikni të ndodhin gjëra jashtë të jashtëzakonshme, gjëra të mrekullueshme. Kështu, mos e përçmoni ditën e gjërave të vogla. Mos e përçmoni faktin që jetoni në një komunitet të vogël. Mos e përçmoni faktin që ju jeni thjesht një njëri i vogël mes një turme të panumërt njerëzish. Perëndia do t'ju marr edhe ai do t'ju përdor. Ju gjeni një vend ashtu siç bën ata burra në Kells dhe takohuni me Perëndin në lutje. Dhe ai do t'ju tregoj, gjëra të mëdha e të fuqishme.